Zonja Gjera, në raportin më të fundit, organizata Freedom House për lirinë në internet thekson se media sociale po përdoren nga qeverit dhe politikanët për të manipuluar zgjedhjet si dhe për të vëshkuar qytetarët e tyre. Sa e përhapur është kjo dukuri në Kosovë? Vendi sapo doli nga një proces zgjedhor. Kjo nuk është dukuri vetëm e Kosovës. Gjithkund po përdoren. Në çdo zgjedhje po përdoren media sociale për të shpërndarë propagandë. Atë çka dua të them është edhe thika është një armë që mundesh me përdor me zvoglu kafshatën që me të nimu me tret edhe mundesh me myt ti kën me tet. Pra, varësisht edhe media sociale janë edhe dobishme por edhe dëmshme. Unë veç muj me theksu që në zgjedhjet e fundit Kosovë, media sociale në fakt kanë shërby për aktivizëm shumë atë madhë si që kemi po ndojherë. Por si e ka përdorur politika? E ka keq përdorur, ka thënë të vërtetën, apo e ka përdorur për të përquar të tjera mesaje që i kanë interesuar asaj politikisht? Mos haro, so, natë mua so po rritet propaganda e politikanve, po ashtu po rritet një farë rezistence e publikut, apo një format i ri i medjave, i cila quhet matësi të vërtetës. Në Kosovë, kure kemi po ne këtë trend që politikanët po e përdori media sociale me rajt, e kemi themelu diçka që quajmë krypometër. Krypometri po ta mat nivelin e rënës. Besomni që shumë shpesh kanë ardhur politikantë në intervistat mia që kam qenë tu i bua dhe kanë thonë unë nuk e them këtë që ti po mshtin me e thonë, nuk e premtoj se ti mas e mshtin në krypometër. Kështu që është ndodhë një loj balancimi i krejt kësaj propagande pasi që krejt bota e ka po, qëfar dami mundet me shkaktu rana në media sociale. Nëse do ta përkufizoni situatën e gazetarisë në Kosovë, si është ajo? Unë sot muj me të raportu që unë muj me shtru personalisht lëkurën time e vrej një liri shprejë se muj me shtru qëfar do pytje që unë kam edhe e konsideroj të interesit publik pa u frikzu për pasoja. Mirë po, kjo s'ka qenë gjithmonë. Kemi pas fushota të kërcënimeve kundër nesh, kemi qenë njerëz në gjyq, i kemi luftu betejat me autoritetet, me polici, me prokurori, mund veç sot muj me raportu që 10 vjet pas asaj, pas kërcënimeve, themi kështu, fushotave kërcënuese fizike që kemi pas, sot muj me raportu që ja ka vlejt bara qiron. Me që dhe zonja Gjara, sot që flasim, niveli i llogaridhënies nga ana e pushtetarëve lokal apo qendror, si qëndron në raport me disa vite përpara. Media mund të thotë çfarë të doj, por çfarë bëjnë qeveritarët nga ana tjetër? A reagojnë ata pas një investigimi që keni bërë ju? Pyetja e mirë se kjo është çka me çka ne ballafaqohemi në bazat përditshme. Domethënë, na po arrim që na më thon çka po dojmë, po dhe ata më bëjnë çka po dojnë. Atëherë çfarë kjo çen ka liri e shprehjes, po edhe çen ka liri e veprimit për politikanin me vazhdu me vjedh, me vazhdu me e thuj ligjin, me vazhdu mës me qenë transparent, në ndërku e kemi themelu një mekanizm e cili shkon për te raportimit. E unë e quj gazetari e angazhume. Do me thonë, kemi kriju një atmosferë, ku mundët sot opozita me i fitu zgjedhet, nesër, nëse sështë e sukseshme që opozit, në pozit, kam i hup, kam i fitu i arshmi. Zonja Gjara, letë flasim për çështet korrupsionit. Kosova ka një agjensi që meret me luftën kundër korrupsionit, mekanizma të tjerë, përfshirë të Këshillin Kombëtar kundër korrupsionit, u ngrit në vitin 2012 nga ish presidentja Tifete Jajaga. Megjithatë, raportet ndërkombëtare e vënë Kosovën në mesin e vendeve me shkallë të lartë të korrupsionit. Transparency International, për shembull, e rendit Kosovën në vendin e 95. Ku qëndron problemi? Përgjigjja ju dha partive të korruptume, apo që mas shumë ti kanë qenë në shenjestet për korupcion, ju dha përgjigja në këto zgjedhje. Zotni Haradina i përshemull i bëri disa vendime shumë të popularizume në Kosovë, që i përkrahi krejt Kosova. Mos haro, e bëni, që si që thaj, e bona ushtrin, e qiti toksën 100%, mandej imbrojti kufite Kosovës kundrejt pandonit të tija shimë thoa, që do më doni boni këto, gjona që tha, i bona dhe i këto dhe po shkojnë zgjedhje. Me rati, vendosi dërheqje, do shkojnë zgjedhje, sepse si pas ti, i tregojshin sondazhet që do t'i fitoj zgjedhjet pse ka bo gjona patriotike. Mos haro, populli që ka vendosi me bo është jo me a majt men, veç në mënyrë shumë kështu si dele me a majt men që ka po i thot kryeministri i kaluam, po vendosi me a majt men narrativën e gjonave që i tjera që i kishte bo prej që i kishte ardhë në pushtet. Si erdhin në pushtet e dyfishoj rrogën e vet, e buni rrogën matë madhe të naj kryeministri në rajon. Anas jemi shteti ma i madhë rajon. I boni tedhet ministra, zëvens ministra,
kur e pyesha në intervistë a dinë emra gjithve, si mundte as emrat me a me a theksu, ja dha Bechtel Enkës ja fali 53 milion euro. Kjo është e përgjigjja. Nisur nga ky standard që ju po përmendni dhe që nuk është e zakonit që një qeveri në Ballkan të premtojë një gjë të bëj diçka tjetër. Sa besim keni ju tek qeveria e ardhshme që do ta luftoj korrupsionin? Shumë pyetje mirë. Ne kemi ndigju edhe tjerë të na thonë që s'ko me qeni korruptum. E jo, prej qeverie keni me pa mas pari, kena me lyp fakturat e të gjithë kalumve, kena me lyp transparencë edhe mujme të kalzu me njëherë që nuk ka kurfar pengese që na nalë neve me i shtru pytjet e njejta apo me i marë me marë logarithonjën e njejtë që kemi kërku prej qeverive të kalume. Krasë korupcionit, cili duhet jetë angazhimi themelor i qeverisë së re, duke patur parasysh që Kosova ka nivel të lartë të papunësisë gjithaq? Gjaja ma kryesore që mendoj që duhet jetë prioritet i Kosovës e që e kemi ne që na ndikon kualitetin e jetës tonë, sidomos duke hi tash ndimër, është kualiteti ambientit që po jetojmë. Prishtina është qyteti ma i ndotun sa i përket ajrit në Evropë, edhe madje shumë afër qyteteve industriale si Beijing. Edhe kjo është arsyeja pse unë jam në Amerikë, për me insistu që qeveria mos me u përkroh në ndërtimin e termocentralit të tretë me qymer. Ne jemi në Amerikë qëtu, me i thonë e pikut, hajde në Kosovë, bëni, a jetu dasht me, nëse jetu dasht me në animu, hajde një mëna me në akëshyrë, me këshyrë qëfar potenciale kemi për investime në energji tjera, në energji të erës, sidomos. Edhe kjo do tjetë, më duke që do tjetë beteja ja me arshme, më qeveri të arshme, për me bindë, qësh jam të punu me opikun këtu në Washington, me bindë që kemi potencialet tjera. Zonja Gjaras, më vete gjithë tjetër, përsi të falenderoj për këtë intervjis për Zërin Amerikës. Falenderit juve.